Një diamant i rallë në gjyrolës është shqitur me një qmim rekord nga shtëpia e në Sotheby në Gjenevë të Zvicrës. Diamanti i vezullues 24.78 karatësh u shqit për 26 milion dolar, qmimi më i lartë me të cilin është blerë ndo një herë ndo një guri qmuar. Bëhet e ditur se diamantin e ka blerë trektari njohur britanik Lorenz Graf. Parashitjes, diamant ishte vlerësuar me shifrën 27 dhe i në 38 milion dolarë. Rekordin e më parë për diamantin më të shtrejnë në botë, e mbante një diamant blu 35.56 karat që u shqit në ankan 2 vjetë më parë për 15.2 milion pound. Në ankan të kishin dalë edhe 500 bijuteri disa prej të cilave i përkisnin Kristina Onazis dhe Kristina Ford, që u martua me Henry Fordin e dytë, një pithe të kompanis Ford. Diamant të tilë rolës të këtyre për masave, si a i shqitur në ankanin e sotho bian shumë të rralë. Si pas David Bennett, kreu i sektorit të bijuterive të Sotheby, është shmimi më lart i lartë i shqitjes i arritur ndonjëherë.